E jemi duke bo një pjesë tjetër kë Europa 4. Jemi duke lo Shqipëria dhe kjo do jetë pjesë e tretë. Shqip, kjo është e jona. Për pjesë e dytë morëm Kosovën edhe morëm Hercegovinën. Të jemi afër kë bankrupt. It would build a new sad type of guy chief lake of chip. You can't take a shum. Could build a new church Kalecha. Skeme lek. Okay, television is cheek there. Oh. Okay, humbum ne. Okay, it's just going to be on speed. Eight more. I don't. Let me show you.
Marim i qik më shumë ashtare dhe dikit, përpoj të përmë t'i kapë të poshtët. Shana t'i kapim këto poshtë. Start bot të dike të përpoj të kap. Okej. Okay. Oh ja. I kapëm. Që e humbëm ne? Me on t'i kishe kap kamalët. E gumbëm ne. Ok, on do të milk të pëstaj kja series më rohë. Ta tërqët i kën luft më ne edhe një morën gjithë. Shit. At zero kemi ne. Jëmë të më rohë këtë. Në pashëm, po i pëlqeni këta video, zë të më një qikoni më shumë. Së të rohënit, subscribe një.